Faleminderit, kryetare! Në fakt, nuk doja të flisja e as nuk e kisha në plan, por po lidhem me KEK-un, ku për këto probleme fajtor kryesor jeni ju, pikërisht PDK-ja. Dhe, ju PDK-ja nuk keni të drejtë të flisni për energjinë. Po ju more e keni falë distribucionin. Hashim Thaçi e ka nënshkruar me Hamoviqin, Nijazi Thaçi e ka nënshkruar me Noan, Sami Lushtaku e ka vjelë KEK-un me sigurim privat miliona euro për lushtakët në emër të KEK-ut. Ju lutem, mosni që ju njeh populli. Me këto qasje dhe me këtë mendësi do të pozicionoheni në opozitë. Sot dua të përshëndes vendimin e gjykatës për burgim të përjetshëm ndaj Naim Murselit. Dhe ju që shpresoni që një ditë lideri juaj suprem do të lirohet, do të përcjellë i njëjti fat. Zoti Geci, ta tërheq vërejtjen. Po, edhe po të lirohet. Edhe nuk bën Nuk ka kurrfarë kredibiliteti përballë figurës së me çështjen të cilën është thirrur kjo seancë. Kryeministrit Kurti. Faleminderit. Zoti Geci.